Ishte një thirrje për sa i përket dosjes 255, që është inceneratori i Tiranës. Duhet i jepja disa sqarime që besoj të kenë shërbyer në zbardhjen e kësaj dosje. Kjo është ndarja vërtet e pushteteve për ato që ne kemi folur gjithmonë. Pra, qeveria ka punën e saj, parlamenti ka punën e tij dhe drejtësia ka punën e saj dhe ne jemi këtu për ta mbështetur padyshim. Kjo është një dosje që ka bërë pistë të madhe të vogël dhe ka ardhur koha të zbardhet për të ndarë një herë mirë të mirën nga e keqja, punën e ndershme nga abuzimi pa falshëm. Shumë faleminderit.